Në muaj nga regjistrimi e timeve për ndërtimin e inceneratorve, prokurori e posaçme ditët e fundit ka kryer veprime në terren, duke administruar dëshmi dhe sekuestruar një sër dokumentash. Burime nga prokuroria bën me se në ambientet e institucionit janë marrë në pyetje disa persona ku kanë dhënë sqarime në lidhje me procedurat e ndjekura për ndërtimin e inceneratorve. Gjithçka është proceduar në mënyrë të shpejtë duke marrë parasysh që gushti është muaj pushimesh. Nuk bëhet ende e ditur se cilët janë personat që kanë dhënë sqarime por në përfundim të kësaj faze, spak do të vendosë në lidhje me etimet dhe ngritje në akuzave. Ishte fillimish partia demokratike që nëntorin e kaluar, depozitoj një kalzim në prokurorin e posaqme, ku akuzonte për shpërdorim dhe tyre dhe grup të strukturuar kriminal, kryetarin e bashkisë të tiranës e rion Velijajn, sekretarin e përgjithshëm të krye ministrisë, ëngjë Lagacin, ishë minister e mjedisit Lefter Koka, ishë sekretarin e përgjithshëm të ministrisë mjedisit Alqib Lakon, dhe si Klodian Zoto e Mirel Mërtiri, si pas partiz demokratike vetëm dërtimi incineratorit të tiranës, i ka shkaktuar bugjetit të shtetit një dëm prej 430 milion euro. Një tjetër kazim është depozituar edhe nga partia Lëvizja Socialiste për Integrim. Hetimet pondiche nga prokurorët Dritan Prenci, Vladimir Mara dhe Klodian Braho.